apo në gjennet, në gjennet, kur do të hini në gjennet, insha Allahu Teala, e insha Allah ju se më harroni mua, e i thoni Allahu Gjelle Gjelalu, po edhe atë që na imsej këto punë, pra po kemi qef. Innel ladhina amanu, wa amilu s-salihati, lahum gjennetun të gjri, min tahti hal anhar, ta ato që besuan, edhe banën punë të mira në këtë botë, do të hinë gjennet. A shumë interesant hirja muslimoni në gjennet, ndërruar i gjemot. A shumë interesant. Do të hinë gjennem litë në gjennem, e gjennet litë të dhera gjennetit me hinë gjennet. Ative juve në marë. A shumë interesant me gjennet litë, juve në marë të dhera gjennetit me hinë gjennet. E dini pse juve në marë? Ative juve në marë me hinë gjennet për një punë shumë thjesht juve në marë. Kur të there mrejët i tije, e ti qohësht gjithë natën e lume, në të leon të i krejt lëk të utu sërësën për ujdis. E heke këtë setre, bëma atë setre. Heke këto pantole, bëmi këto pantole. Pshimi këto kundra, drejtomi këto toje, këto se ku jetu shku me dit, ku jetu shku beti ma. Mirë, po ti e paramendon se të mreti kur të hish. E paramendon që qish me tonën se a shumë mirë. Po bash salonët e ati, se ki pa ati halase që shash. E kur të afrosh të dera, kur të afrosh të dera, e kur të shifësh me miliona herë ma mirë se ti që që ke para mendu, e nalësh të ati e këshirë pak vetën, aj, i thu vetës, shti una, jam për këtu, shka u bo me muë, një punëtori ati thot, hec, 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 hin, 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 shumë ka shpregadit për ato, me lagjet vinë të dera gjennetit, me lagjet kësutë, u dhulluha bi selam, selam, una, hin, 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 hini mos ju vjenë marra, hini, se për juve, u dhulluha, selamun alejkum, tibdum, se dhulluha, khalidin, hini, ani se jeni ka zvogl ju mëndëni, po ju keni qenë musliman, s'ka pas faktikisht musliman zvogli, veç ato shka janë zvoglu, hini në gjennet, hini, e shka u bo, shka ka ta netën e saraj e ka në gjennet. Sa te gjërimin tehti hel elhar, rjedhin lumej në mta, për me imbush sitë, për jo për ata që i kanë zonë lumejt në këtë botë, për ata që i kanë hapë lumejt, jo për ata që i kanë ndëtë, për ata që i kanë pastru, jo për ata që i kanë hunë lumë, shka kanë gjetë tepër, për ata që i kanë hekë prej lumit diçka. El gjezeu, min gjinë si l'amel, Allahu se ajon ka thonë, në paguim prej lojit punës, soj i pagesës tonë, ashtë i lidhën me sojnë e punës që e ke bo. Wa nhara, wa subulen, edhe rrug, pra kodra, lumej, ka thon edhe rrug, wa subulen, leallekum të ehtedur, tha Allahu, eventualisht, ndoshta më, mëse keni qarë programin, kështu thot Allahu Gjelle Gjelaluhu, umetit Muhammed Mustafa, sallallahu alaihi sallam, eventualisht, ndoshta më, mëse keni të qarë të mokejtë, se shka po flasim, wa subula, rrug, për të nëtë rruga pjala, të rrugë që hetë mina, janë shenja, shojnë për një vendin, vendin qëtër, njësë shprejt e shpija, emnin zdi me shkrujt, mbi emnin zdi me shkrujt, referat zdi me maru, lutje zdi me maru, ankes nuk zdi me maru, komunikat zdi me lishu, këtë kësë zdi, me thona, zdi me maru një, shqip po i thomë, një zhald, o jo, varë rëvët advokati, pa zdi me maru një mold, jo, la satan zdi, zdi pra në regull, kush i mush kjo, që shtu zdi, që që ka zdi, ama me ka për kërën drejt në qabë. Pikë të drejt në qabë shkon me kërën. Allahu në Kurani Kerim ka thonë, u e subula, edhe rrugët me këtë botë janë shenja ime. Kjo ka qenë dëshira ime që atët jenë, saktume, jo salma, po saktume ka me hetë. O në e djetë me hetë rrugë është saktim, i rahmetit Allah, e gjelëruhu e gjelëshanu. Për ato njerës që janë morë vesh me hetë, në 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 djetë. O i ndërruar i gjëmët, ka dhe, la allekum të hëtëdun, sa eventualisht më se keni mo, në plan me thonë se po, tash jemi të njoftum me këtë procesin. Edhe vazhdo në ajetin 5-16, thot, wa alamat, edhe shenja. Shenja për me hëtë, me shku me një ven. Këtë në Kurani Kerim nuk janë për qëllim shenjat të cekuna me gjithë se janë përfshise, për nuk janë për qëllim shenjat të komunikacionit. Ato tabelat mbi autostrad edhe shenjat e rëmullat të kufizimit në në gjatë. Nuk ka është për qëllim kjo. Ka thonë, wa alamet. Po Kurani Kerimi fillon prej fillimit e përfshin edhe këtë. Edhe kjo është ati,
se ka ka për ato që s'kan shenja, për shembull pinë sllupçan te rim çorotis nuk ka shenja, kërkon për skajtullës, s'ka për vakcinës me shku, s'ka shenja. Ka thonë, për shka këshfar shenja ko? Kur të njësë është me shku t'i piktu e në podjev, kur dëllësha, a po, që të pari duhet se ki guri belanotës nishan. Kur shkojsh ma nena të ne, këta drut e kupilaches nishan. Tu shku ma nena pastaj, kjo moja e zhegres nishan. Këta e në shenja, po? E kështu e zonë skejnë e dunjohës ti me këto shenja. Tha Allahu gjëllë gjëllë u alamet. Tha dhe shenja. Ta shte janë modernizu. Mirë se janë modernizu. Shkup, Nish, Stambol, Frankfurt, Stuttgart, Minhen, Paris, London, Amsterdam, Rotterdam. Janë modernizu, mo janë nun tabel për të menqurin. Një njërje e ka vendin, s'ka gajle. Një profesor që më dha mësim Gjermani në universitet, ndoshta kam kallzu një herë në Rom, ndoshta në Gjamis, prish pun fare. Prej Madridit deri në kufinin e Gjermanisë nga Kellnit, ai më kallzoi mua këtë ngjarje, tha një njeri më shqipvike me kjarma. Atë shumë sa u patë nervëzu me tha, ati ku nalësha unë nalëkaj, ku flishna unë flikaj, ati ku hajshna unë hajkaj në të restoran. Kur dirshna në rrugaj mas muhe? E tha, tu hi në Gjermani, tha unë e mora një dru me ja hi. Prej Sponjës, kejt Sponjën, kejt Francën, nuk dhe gëtë shumë. Tha, kur ju hapa në dru me i rafa, aj më tha, o, ti, na nuk ka ndoj di shka. Qka ke, tha, pëse për më shkonë mas 6.000 km? E nëzere, tha, një letër për gjepi, tha. Kje dhe këta, përse? Ti e ke në kjarë në tabel, kë. Këtu jam të shku dhe unë, shenjat si dis, di me lezu. Ma kanë dhamë të shpia, ku ta shifësh këtë shaj masat i kërri me hes. Ti e ke këllë tabelën e kërrit e dhe unë e më kanë dhamë që e këtë shenjë. Unë zdi me shku në kërë, se si di këtë ma vitët, si di këtë për rrugë. Unë jam të të hes, mas ti e se ti e të shku, ati ku jam të shku në. O, i nderuar i musliman, asa shmë regullë që ti nga ki shembulin i njeriut analfabet, të mirë shembulin më të bukur në këtë jetë, se dë një shenjës për me mri në këllë, për me mri të vendit, dush me i shku mrapa? Edhe zatit pa shenja nuk u thotë. Allahu Kurani Kerim tha wa alamet. Qka thot një shofer i kerave, pasi që drita e gjelë bërtash për me kalu, katë hetën dë një vesh masje shiltave me hetë. Ku mri? Ku belaj? Ku shkon me i sëmrami? Që të një shilë, a kjo, a me hetë kjo. Edhe hetë. Nuk krishin qepër, jeshil e kalme, për njahë për shmajt, se këshira ishfare, jeshil hep, ku mrin ki? Kisë mrin kërkun, pra ka të kuqe, ka të verë, edhe ka të gjelbër, dhe njëherë në këtë botë dush mu nalë, dhe njëherë dush mu pregadit me hetë, dhe njëherë dush me hetë, po dush me i studjua, të dush me i dita të punë, edhe shenjat e komunikacionit njërzor janë edhe ma modernë. Shenja, kur ashtë në komunikacionin, trafiku njërzorë, semafori, kuq? Kur tjetë të folë qetëri, kuq e ki për para? Njërja ka njësa të folë, ti e ke kuq? Në pëse s'folë mishti kejtë në gjami? Na, jo për i nati njërzë një avnalë mi gojë në gjami mësë me folë. Po njërja të folë. Shtja, kejtë një anisë me folë, veç në botën e grave s'ka semafor të kuq. A gja, kejtë një shilë. 35 me një dhëmë, 50. Ska lam të kuqe, veç jeshil, kejt ato folin, se s'pranojnë ato semafor, nuk pranojnë nidja ato të Allahu Gjellë Gjellë Hu. Ama është interesant, ato kejt folin edhe kejt janë të ngu. Edhe janë të fol, edhe janë të ngu, ju mështë që të të njëse, ato janë qera antena. Ato janë qera antena, nuk janë ato antena, burat i kanë antena, trash, ato janë qera antena, ju mështë matë një me matë botë, se ajo a kejt botë, krejtësisht qeter. Jo larkë prej botës njërzore, jo, po në kuptimin kështu është, pra, s'ke shka mi bo. E po mirë, si të dush me mësë me pranu se është botë qeter, po talon t'i e me ndru, pra. E to në natë mësojmë nëse, se e këshin fillu gratë ndë njo mësë me folë kejtë. Edhe ato këshin fillu një me folë qerat me ngu. Ja, po, na i kemi hetun, ato na i dimë, se na bojmë dërës në gjami para grave, dërës bojmë, si para burrave. Na dhe bojmë dërës ato kejtë folin, po folin aqë hundë, veç njët se po folin, se disë është ka po folin, ama folin. Folin, a di pëse folin? Pëse sënërin pa fol.
Sa shumë e komplikume. Folin se së mrim pa fol. A i la 100 kutijat mbiluna, shka që shka pjala? 100 kutijat mbiluna të shprasta, njënën në gjishka. I zotë i shpijes ka ki. Sa shka të dush ban me këtë qira, sa që ketë mëse prek. Që ketë njënën që tu. Sa këta mëse prek. Ajo 99 kutija i kish harrua e shkreta. A tu shka kalon këtu. A shka ka shti i këtu, këta qish me pa shka ka mrena, e usel gjithë ditën tor le u kolasa i kutijës, gjithë ditën usel, pa ajo e qeli ata, se lapa e qeli. Se ajo të rinrami e këtu plas mës me pa shka ka mrena. Se i than asaj, vësht që ketë mëse prek. Pra, ka na bodhë në veti? A shë bodhë në veti ajo? Zban në botën e... Më një pjallë për e kri, është botë në vetë edhe u kri. Tha o alamat, janë shenja këtët Allahu Gjellë Gjellë Hu. Tha o bin nëgjmi hum jahtedun. Edhe për mbyllim desën e sotit, Allahu Gjellë Gjellë Hu tha, edhe me ijet orientoheni. O bin nëgjmi hum jahtedun. Kjo është fakultet që ti mo, e ka emrin fakulteti astronomisë. Në fakultetin e astronomisë mësojnë të gjona, po pak astronomi dine dhe gjemati jonë, s'ka problem atës. Ato din, askar kur qkojnë a gjej qesin natën za bitlartë gjemt, edhe imsojnë se me këtë yli duesh më orientuz ashtë kjo ko, knena është verju, knena është jugi, knena në përmet këti yli, yli qëtër këta, yli qëtër ata, të dhe obin në gjmi hum jahtedun, me ijet unëzohet edhe orientohen, tha ku orientohen, orientohen të fap edhe orientohen në deti.